Unë luftova për këtë vend, nanë e fëmi mu po me lypin. Ju bashkova unë ushtri, sot në gjykat mu po me pysin. Baba me ka vdek e me ndalun vorrimin. Po dojnë me mshti me fol për shok, po kur në jetë me bindin. E dhash gjakun për atë dhe sot me shkoj koha në për gjukata. O, tregoj gjithë botës që Kosovës ju ndryshohet harta. E kom pas një shok nga të meje në çdo hap ku shkeli. Prap e kam unë në krah lufte tar Kadri Veselin. Bes me shka nuk ka mor vëlla. Shumë tradhtar në poplin ton po mundohen me në nda. Për tanë shqiptar pe shkruj këtë letër nga burgi. Edhe nejse më dënoj, unë e mbaj siguri. Prap mu kthy koha e luftës, unë ju bashkona UÇK-s. Pa lirin në troje tona, unë kur nuk vdes. O, kjo letër vjen nga Haga me plot krenari. O, kjo letër vjen nga Haga me lot e mërzi. Amanet mos i falni kur tradhtar. Kej dënimet e shokëve të mi unë në shpini marr. O, kjo letër vjen nga Haga me një shpres që ka drejtësi, që do kthehem në vendlindje unë me shokët e mi. Amanet mos i falni tradhtar o kur për jetë po kërkojnë drejtësi për ne, tanë shqiptar të vërtet.